Në një deklaratë të fundit, Sali Berisha njoftoi fillimin e një konkurrimi të brendshëm për karrigen e kryetarit Partisë Demokratike, duke theksuar se kandidatura e tij është e padiskutueshme. Ai argumentoi se zgjedhjet e fundit brenda partisë, sipas raportit para prag të OSBE Odirit, kanë qenë një farsë dhe nënvizoi se çdo garë për kryetarin do të jetë hapur, ku sigurisht do të marrë pjesën e vet. Në të drejtën elektorale, kupton që zgjedhjet kanë qenë farsë. Janë zhvilluar në kushtet e partisë shtet, s'ka nevojë të faktoju. Janë zhvilluar në kushtet e partisë shtet, e thot këtë rekomandimi i Këshillit të Evropës. Janë zhvilluar në kushtet pa barabarta, e thot raporti i paraprak i OSBE Odirit. Që këtu zgjedhjet janë farsë dhe jo zgjedhje. Kjo, së dyti, ju garantoj se çdo deputet, antar mbështetës i kësaj partie do të jetë i lirë të shpreh çdo mendim që ka. Është gjëja më normale. Por e hapur ama, cili do? Berisha kritikoi ish-deputeten demokrate Zheni Gjergjin, e cila u emërua drejtoreshe e Spitalit të Elbasanit nga qeveria, duke e cilësuar si armike të partisë. Ai përmendi gjithashtu të larguarit nga Partia Demokratike, duke ju kujtuar detyrimin që kanë ndaj votës së djathtëve. Sepse 99.9% mos më shumë, ose 999% të atyre që i kanë mbështetur. Lideri demokrat po ashtu konfirmoi vazhdimin e aleancës opozitare me partitë e reja, veçanërisht për skuadrën e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ai premtoi se paketa e reformës do të jetë rezultati i bashkëpunimit të gjithë forcave opozitare. Një mendim të përbashkët. Unë nuk kam paragjykim për asnjërin nga këto forca politike. Jo. Me to për Tiranën krijuam një koalicion të themi, një mbështetje për shembull, avantazhi që ka kandidati ynë është se ka patur ndonjë kandidat ndonjëherë. Të gjitha forcat politike të opozitës se mbështesin atë në një rast. Rastin tjetër, absolutisht dhe paketa e reformës zgjedhore do të jetë fruti i përbashkët i gjitha forcave politike të opozitës. Po, ta them unë që këtu. Berisha nënvizoi se kjo bashkëpunim do të sjellë një avantazh të veçantë për kandidatët opozitar në Tiranë, duke krijuar një mbështetje të konsoliduar që nuk është parë më parë.